أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعل عملي صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل فيه نصيبا لأحد من خلقك يا رب العالمين ثم أما بعد فالندريم ذا الأغراض إتاقين الله جل جلاله إتنا بغاتي مجميع ذاته صلاة السلام تشوفشن ببيغمبير صلى الله عليه وسلم bi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanë që pasojnë udhëzimin e tyre te ditën e gjykimit. Allahumma amin. Vazhdojmë me negacionin e 4, të cilën e ka thënë hoxha në këtë libër. Thot: "Man yataqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam akmalu min hadihi aw anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi fa huwa kafir." Negacioni 4 thot: ai i cili beson se udhëzimi i dikujt tjetër pos pejgamberit sa stem është më i plot se sa udhëzimi i tij, ose apo se gjykimi i tij është më i mirë se sa gjykimi i pejgamberit sa stem, sikur shembulli i atyre të cilët i japin përparësi gjykimit të tagutave para gjykimit të pejgamberit sa stem, fa huwa kafir, ky njeri është kafir, është jo besimtar. Për këtë negacion do të sjellim disa fjalë të shpjegimit të këtij negacioni nga një prej dietarëve bashkëkohor, Abi Sufjan es-Sulami, Allahu më mëshiroft, detalizime të rëndësishme që i ka bën në këtë negacion. Thot: dhe për asaj e cila njihet domosdoshmërisht dhe është prej sendeve të pa diskutueshme për çdo musliman dhe çdo muslimane, është se ligjet e Allahut subhanahu wa taala janë ligjet më të mira, më të plota, më gjithëpërfshirëse, të cilat janë të përshtatshme për çdo popull, për çdo vend. Janë ligje që nuk ju vjen e kota as nga para as nga mbrapa. Për shkak se ai i cili ka bërë këto ligje është Allahu, ai i cili na ka kriju neve. Pra ai që na ka kriju neve është Allahu xhela xhelaluhu, dhe Allahu subhanahu wa taala është ai i cili më së miri e din se çka është e përshtatshme për neve, çka është e dobishme për neve, çka është e dëmshme për neve, në rast që na së mundemi qysh më ushërua, në qoftë se ne kemi probleme, qysh mi zgjidh problemet, ku mi zgjidh problemet dhe kështu me radhë, është Allahu, dhe për këtë shkak e ka zbrit këtë libër Tibyanan li kulli shay, spjegues për çdo send. Thot: dinuna wa tatbiqu hadha ad-din bayna al-anami min aysar ma yakun. Feja jon dhe zbatimi i kësaj feje mbi njerëzit është prej çështjeve më të lehta. Çish ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith që ka dhënë Imam Buhariu në Adabul Mufrad, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ahabbu al-adyan ila Allah al-hanifiyatu as-samha. Feja më e dashur te Allahu është al-hanifiyya, feja e pastër, e çiltërzuar vetëm për Allahun subhanahu wa taala. فما أيسر تطبيق الأحكام الشرعية ولكن بعض من في قلبه مرض. Dhe e letësh zbatimi i ligjeve të Allahut subhanahu wa taala, mirë po disa që në zemrat e tyre kanë sëmundje, e kanë vështirësu në kokët e tyre. Nuk ka mundësi me qenë ligj i Allahut dhe me qenë i vështirë për të realizuar. S'ka mundësi. E kemi cek fjallën Ibn Taymiyes rahimahullahu taala se zbatimi i fjalëve të Allahut është ushqimi i shpirtit.
Dhe nuk thuhet për fjalët e Allahut dhe për zbatimin e fjalëve të Allahut se ato janë ngarkesa mbi robën. Ato janë ushqimi i shpirtit. A ka mundësi ndonjë prej urdhave dhe ndalesave të ketë pak vështirësi? Ka mundësi të jetë kundërshtim me epshin, mirë po në esencë është ushqim i shpirtit. Dhe se Allahu ngarkesën në Kur'an e ka pru vetëm në këndin e mohimit. La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah nuk ngarkon njeriu për te mundësive. Do me thonë, ky Kur'an që neve në ka zbrit Allahu është në mundësit tona. Nuk është diçka absurde që e paralizueshme. Sa atër kishme hu urtësia e Kur'anit, edhe urtësia e dërgimit pejgamberëve. Mirë po Allah ka dërgu pejgamber, dhe se fundi ka dërgu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me këtë Kur'an. Dhe në këtë Kur'an kemi ligje dhe norma. Zbatimi i tyre është në mundësinë tonë. Ka mundësi njeriu me i zbatu ato. E ka kapacitetin për me i realizu ato. Se sikur mos ta kish pas realitetin, s'kish me pru Allahu si ligj. Po me që se ka pru Allahu si ligj, është normal, bëhet, kjo është e lehtë. Mirë po, disa që në zemrat e tyre kanë sëmundje, e ja vështirësojnë atë në kokat e tyre. Thot Hoxha, لو نظرنا وتأملنا في واقع دولة النبي صلى الله عليه وسلم الأولى في المدينة كم حادثة حدثت في واقعة السرقة. Thot në qoftë se ndalemi dhe meditojna në shtetin e parë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, edhe ta këshyrna sa raste të vjedhjes ka ndodhur. Ligji i Allahut për vjedhjen çka thot? Es-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Wallahu azizun hakim. Vjedhësit dhe vjedhëses pritja një dorën në dëshkim prej anës Allahut për atë që kanë vepruar. Allahu është fuqiploti dhe i urti. Tash në kohën tonë moderne kjo quhet barbarizmo, që me ja prej dorën. Me ja prej dorën kur ta vlerëson kushtin për me ja prej dorën. Mirë po thot Hoxha, me këshyr shtetin e parë pejgamberit sa në Medinë, që ka gjykuar me çkëtë ligj. Edhe gjendjen tonë, realitetin e jetës tonë që na jetojna, sa është bo atëherë vjedhja, sa bon çta është vjedhja, kemi po dallim shumë të madh. Apo shikojna të shteti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se sa herë është gjykuar dikush për zina, apo për pirje të alkoolit, apo sancione të tjera. Kanë raport që dallimi është shumë i madh. Ngishta kanë qenë. Këtë gjithë jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ngishta kanë qenë. Për zina, apo e din vetëm atë grua nga fisi Ghamidija që ka bo zina. Dhe ka artë me sa me ka pasur vetën. Zina në gjare qera, po. Nuk dina në gjare qera. Sa zinaja bëhat sot. Ha? E dimna. Atë qka e dimna është shumë. Atë qka nuk e dimna, Allahu musta'an wa alejtu kala. Sa vjedhe sot bëhat. Atë qka e dimna është shumë, ekstrem shumë është. Në një vend, sikur vendi jonë, ku na jetojmë, që konsiderohet prej vendeve të varfura, jo të avancuara, bëhet vjedhje ekstrem, atë që ka na e dim. Zini besë që atë që nuk e dim është shumë më madhe. Cënimi i nderit, cënimi i pasurisë, cënimi i gjakut të njerëzve, atë që ka na e dim është shumë e madhe. Atë që nuk e dim është edhe shumë edhe më shumë e madhe. E në që se këshirim këtë jetë, edhe në kone e pejgamberit sistem, ngishtave, ngjarjet kanë qenë ngishta. Ngjarjet kanë qenë ngishta. Pse? Për shkak se zbatu ligji i atij i cili e di mas miti se çka i bën dobi njeriu. Ata që bëjnë çrregullime, fesad, që janë të shumt në kohën tonë, me çka i dënojnë sot? I dënojnë me burg. Ai bën çrregullim, bën fesad, bën zullum, e trishton komplet një popull, se e rahat komplet një popull, ata e fusin në burg. Kur ta fusin në burg, ai ka bo atë shumë pare, sa që e blen prokurorin, e blen gjykatësin, e blen
kryetarin e burgut, e blejnë komandirat atje në burg, i blejnë krejt komplet shtetin e blejnë. Edhe përsëri vazhdon me zullumin e tina. Kurse me ligjin e Allahu xhël xhelalu, ky fesadxhi, zullumçar që u ban zullum një popull, një vendit, tha Allahu: "Walladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ard." Ata që e luftojnë Allahun dhe pejgamberin dhe përhapin fesad në tokë, gjykimi i tyre ay yuqattalu, të vriten, aw yusallabu, apo të kryqëzohen në kryq me varr, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ose me ja oprej duart dhe këmbët në këndin e kundërt, dorën e djathtë me këmbën e majt. Apo të terror. Jo, këto terroristët e bëjnë këta. Jo, kjo është ligji i Allahut. A mundi paramendu tash me marr një kriminal që bën shumë fesad, ku do kofë në për vende, edhe me mbledh popullatën komplet atij vendi, edhe në mes me fut këtë kriminalin, edhe me e vra, ose me e kryqëzu, ose me ja prej këmbët edhe durt nga këndi kundërt, këmbën e djathtë me dorën e majt. Tjertë, kriminalet tjerë. Apo që shka ndodhë rasti ati që ka arte pejgamberi se me kërku shërim dhe ka dërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shërohet të devet, aja ka vra çobanë dhe i ka mor devet. E ka dërgu për nësa mushrim rëthina për me ezan, ja kanë hek sytë, ja kanë hek sytë, ja kanë coptu që është e kalon me vdek, me hangë gërsina. Para më ndonë me jamar me janë dhërësin, para krejtve. Apo kjo barbarizëm është, kjo është çnjerëzore, jo, kjo është njerëzore. Se këta e kalon Allah xhël xhelaluhu. Kjo është ligji i Allahut. Ai e din më së miri çka i bën dobi njerëzve. Sa skandale të vjedhje dhe korrupsionit në këtë vend tonë shumë të vogël, në këtë dunjën, që ky vend shumë i vogël, sa skandale të korrupsionit edhe kështu me radhë janë bërë për t'i thujnë këto 15 vitet e fundit. Sa akuza edhe kështu me radhë. A u ka përmisu gjendja? A u ka përmisu gjendja me sankcionet dhe dënime që i kanë marrë dikush s'ka marrë hiç? Gjendja është e njëjtë, bile edhe ma keq. Ama paramendat kriminalin që i ka vedh 2 miliard me e marrë midis qytetit Shkupit me pushkatuva. Ai qytet që i ka vedh 20 denar tutët më sot. Është e lehtë zbatimi i ligjit të Allahut subhanahu wa taala, është në mundësinë e njeriu. Mirë po, shejtani ka bërë punën e vet dhe njerëzit e smund me zemra të smundë ka bërë punën e vet dhe ikin larg ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Sot hoxha do t'i përmendim në këtë negacion darakat. Këtu e ka pur darakat, shtresa. Jo shkallë, po shtresa. Duke filluar prej të shtresa më pak e rrezikshme deri te shtresa kulminante e rrezikut. Thot: Inna al-hukm bi ghayri ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala yanqasimu ila darakatin. Gjykimi jo me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala ndahet në shtresa të ndryshme. Amma darakatul ula, shtresa e parë dhe më pak e rrezikshme prej të gjitha shtresave është ahwanu hatika darakati fi mas'alati al-hukm bi ghayri ma anzala Allah hiya mujmalu al-ma'asi wadh-dhunubi hiya min qabil al-hukm bi ghayri ma anzala Allah فالسرقة ليس حكم الله وإنما هي حكم بغير ما أنزل الله. فشtresa më e ulët apo shtresa me pak rrezik, e rrezikshme, shumë e rrezikshme, shumë e keqe, nuk diskutohet. Mirë po në krahasim me cilat është më e lehta, më pak rreziku, thot janë gjunahet. Prej shtresave më pak rrezik të gjykimit jo me ligjin e Allahut janë mëkatet. Dhe janë prej këndit të gjykimit jo me ligjin e Allahut. Vjedhja nuk është ligji i Allahut. Dhe kur njeriu vjedh, nuk e ka zbatuar ligjin e Allahut. Ka vepruar jo me ligjin e Allahut subhanallahu. Thot, në terminologji mundet të futet
në këtë terminologji se ka gjyku njeriu jo me ligjin e Allahut. Kur këshir haram, Allahu ka thonë thuj besimtarëve me mpo shikimin. Besimtari, muslimani, i ndodh që me lëshu shikimin haram. Në moment që ka lëshu shikimin haram, nuk ka vepru si pas asë që ka thonë Allah, po ka vepru si asoj që ka thonë i pëshi vetë. Kjo është me rrezikshme, mirë po, kjo nuk është në këndin e gjykimit, jo me listë Allah që të nxjerr pi feje. Me pajtimin e krejt dietarëve të ehli sunetit, kjo kaptin është mëkate të cilat nuk nxjerrin prej feje, qofshin ato mëkate të vogla, qofshin ato mëkate të mëdha, që Islami i ka gjykue si mëkate dhe që nuk nxjerrin prej fejsë së Allahut subhanahu wa taala. Pra ne e pranojmë që në terminologji mund të quhen gjykimi jo me ligjin e Allahut, apo vendimi jo me ligjin e Allahut, mirë po këto nuk të nxjerrin prej feje. Pra gjunahet, mëkatet që ka ardhur Kur'ani dhe Sunet që janë mëkatet që nuk janë kufriate. Ma lam yastahilla tilka al-ma'asi, derisa nuk i ban halal të gjunahet. Këshir haram, bangibet, edhe këshu më radhë, prej gjunave. Po që se thot, jo, me këshir gratë huja nuk o haram, dhe lejuma, atër e ki bo qafir del pifeje. Pse? Se Allah e ka bo haram i këshir gratë huja. Po që se i këshir, ki bo gjuna. Po që se thot, jo, so kur gjomë, e lejuma, shka ka problem, del pifeje. Pse? Se e ki ndryshu ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot, bel ejma al ulema u gjemi'a, për kundrazi, janë të pajtimit të gjithë djetarë të ehli sunetit se këto mëkate janë prej kaptinës së kufrit do në kufër, që nuk të nxjerrin prej feje. Kjo shtresë është me pajtimin e këtë djetarë, pra me i gjumat djetarë muslimanëve kjo kaptinë është shto, se janë mëkate dhe nuk të nxjerrin prej feje, edhe pse në terminologji, në definicion mund të emërtohen me vendim dhe gjykim jo me ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Shtresa e dytë, e cila është më e keqe se e para, an yahkum al-hakim bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa yakuna marji'uhu fi dhalika al-kitab wa sunnah. Shtresa e dytë është kur gjykatësi gjykon me librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe referencë në jetën e tij e ka librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Walakin mirë po në një çështje prej çështjeve apo një mesele prej meseleve gjykon jo me atë që ka zbrit Allahu për shkak epshit, për shkak rishfetit, për shkak njoftësisë, për shkak armiqësisë dikujt që e ka, edhe kështu më radh prej shkaqeve. Thot fa hadhihi sura allati hiya an yahkuma fi qadiyatin aw qadaya waqi'a aw waqa'i bighayri ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala duna an yubaddila aw yusharri'a. Fa hadhihi mas'alatun khilafiyya bayna ahli al-ilm. Thot kjo kaptin ka të bëjë me dikan i cili në një apo në disa ngjarje, çështje, mesele, vendime gjykon jo me ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Pra nëse gjykon me ligjin e Allahut, kushtetuta ka Kur'ani dhe Sunetit, por ndonjëherë për shkak të rishfetit, për shkak njoftësisë, për shkak epshit, për shkak armiqësisë dikujt, gjykon jo me ligjin e Allahut subhanahu wa taala, mirë po duke mos ndryshuar ligjin e Allahut subhanahu wa taala dhe duke mos kodifikuar ligj vetë kjo dhe me bë sistem për me gjykuar më atë. Thotë kjo mesele është khilafie, në këtë mesele ka polemik të dietarët. Shumica e dietarëve thonë ky njeri ka ra në kaptinën e kufër do në kufër që s'e nxjerr prej feje. Dhe pakica e dietarëve kanë mendimin që del prej feje. Pra shumica e dietarëve kanë mendimin që nuk del prej feje dhe pakica e kanë mendimin që del prej feje. Prej kësaj pakice është dietari prej sahabëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kur e kanë pyet për rishfetin apo njoftësinë, ka thonë hiel kufr. Ka thonë kjo është kufr. Dhe kufrin e ka përmendur me el kufr. Ibn Taymi rahimahullahu taala në librin e tij Qiraat al-Mustaqim përmend që kur vjen el kufr në Kur'an e ka për qëllim apo sunet kufrin e madh.
derisa të vjen një argument tjetër apo një shkak tjetër i cili na aludon neve që ky kufër është kufër i vogël, jo kufër i madh. Dhe Abdullah ibn Mesud ka mendimin se është kufër i madh. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma dhe sahabi tjerë prej tabiinëve, edhe tabiin dhe dietar tjerë, shumica janë në mendimin që është në kategorinë në kufrit du në kufër. Pra një gjykas që gjykon në gjykat sheriatike me Kur'an dhe Sunet, najher nuk gjykon në ligjin e Allahut, ky ka bo kufër du në kufër, pra kufër të vogël që nuk e nxjerr prej feje. Të tjerë që kanë këtë mendim është Imam Tawusi al-Yamani rahimahullahu taala dhe është prej të mëdhejve të tabiinëve. Po ashtu këtë mendim e ka Ibn Qayyimi rahimahullahu taala dhe shumica e dietarëve. Thotë Ibn Qayyimi: "Idha hakama bi ghayri ma anzala Allahu wa kana multaziman bi shari'ati al-islami wa shara'ihi." Thot hoxha: "Wa ta'ammalu wa kana multaziman bi shari'ati al-islam." Pra ban kufër të vogël ai i cili gjykon jo me ligjin e Allahut në një çështje për çështjeve, mirë po ajo është i nënshtruar shariatit islam. Nëse gjykon me Kur'an dhe Sunet, po najherë mund me qenë më pak më shumë varë, kanë thonë dietar çuçyret prej traditës së vendit, sa është ajo najherë. Ka dietar kanë thonë me përqindje 50, më shumë përqindje, më pak përqindje, i jepet gjykimin. Thot hoxha, po ashtu edhe Imam Abil Izz al-Hanafi në librin në shpjegimin e Tahawijes ka thonë: "Idha hakama fil waqi'ati bighayri ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala." Se ban kufër du në kufër të vogël në qoftë se në një ngjarje prej ngjarjeve konkrete gjykon një me ligjin e Allah subhanahu wa ta'ala. Thot hoxha: "Idhan fa kullu ma tasma'unahu min al-athari wal aqwali التي ينقلها لكم مرجئة الأصل سواء سلمناها بصحة تلك الأقوال أم ضعفها فهي أين تنزل على هذه الدرجة." Thot, pra ju dëgjoni që të gjitha ato transmetime të cilat i transmetojnë murxhit e zamanit tonë në këtë çështje, realisht në shariat ku duhet mu zbritën në këtë kategori, ku ndodh me gjyku në një ngjarje prej ngjarjeve apo çështje prej çështjeve, jo në esencë me qenë gjykatës i gjykatave jo shariatike, jo në esencë me qenë gjykatës që janë gjykatat që shjapin sot fetva murxhit e zamanit ton, mu bo prokuror, mu bo avokat, mu bo gjykatës në për gjykatat që ata në esencë nuk gjykojnë me ligjin e Allahut, po gjykojnë me kushtetutat e vendit ku ata jetojnë. E treta, thot hiet tabdilu. Negacioni i tretë është kur e ndryshojnë komplet ligjin e Allahut. Kë negacion me ixhma, kur vepron këta me ixhma është jo besimtar, dal prej feje. Domethënë me e lan komplet shariatin anësh, edhe me gjyku me kushtetutën e XX vendit. Këtë kategori e njerëzve janë jo besimtar me ixhma të dietarëve. Thot hoxha: "An yubaddila shari'at Allah subhanahu wa ta'ala bighayriha min al-ahkam, sawa'an baddalaha jumlatan wa tafsila aw baddala hukman wahidan min ahkam Allah subhanahu wa ta'ala." Thot, ky negacion ka të bëjë me atë i cili e ndryshon komplet ligjin e Allah, komplet, total, fillim dhe mbarim, këtë e fuganë është merë një ligj tjetër, një kushtut tjetër, ose për dikan i cili veç edhe një ligj ndryshon. Kjo është një ligj e ndryshon dhe e ban rregull dhe me ata pastaj punon. Allah thot Kur'an: "Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi innahu lafisq wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun." Dhe mos hani nga e therura, që është therë jo në emër të Allahut. Innahu fisk, shose është fisk. Kanë thonë dietarët që ky fiski këtu dhe fiskët tjera dhe zullumet dhe kufri dhe shirku, kur përmendet Kur'an dhe Sunet, në esencë është i madhi.
Pastaj nëse vjen një argument, më na kallëzon që ky fisk e ka për qëllim gjunajin e madh, atëherë e nxjerrin prej të mëkatit, prej të fisku i madh, që është kufri dhe shirku, te fisku i vogël. Argument e kemi, Allah thotë tu innehu la fisk. Kjo fisk. Na themi kjo fisk është kufër. Argument, tha Allah në Kur'an, fa fasaqa an amri për iblisin. Dikush thotë, po jo, këtu fisk i vogël, nuk nxjerr feja. Tamam. Që këtu te iblisi Allah thotë fa fasaqa an amri dhe bani fisk karshi emrit Allah, urdhit Allahut, a themi që është fisk i vogël, a? Jo, themi që është i madh. Dhe çfarë dallim ke para me këtë dytën? Kjo fisk. Do me thonë, esenca qenë ka fisk i madh. Pastaj nëse vjen ndonjë karine apo ndonjë deks, ndonjë sinjal sheriatik, hadith apo ajet nga Allah dhe pejgamberi sallallahu dhe na tregon që kjo e ka për qëllim të voglin, atëherë shkojmë pete i madhi deri te i vogël. Allah thot innehu la fisk. Me të vërtet ajo fisk. Shejtanët i shpallin njëri tjetrit që t'ju polemizojnë juve. O in ata'tumuhum innakum la mushrikun, në qoftë se ju unështrojni atyre, atëri ju jeni mushrik. Ju jeni mushrik. Për çka mushrik? Me unështru qafirave veç me një ligj. E ajo është me konsideru halal ngrënien e mishit të coftinës. Allahu ka thonë mishi i coftinës është haram. Veç një ligj, veç me thonë coftina, jo, ban me hangë coftina, so problem, halal, e leju, no? Ban kufër, del për feje. Po me hangë coftina ki po gjunat madh. Me hangë coftina ki po gjunat madh. E dy që është ndalume, ki vepru, gjunat. Me thonë është halal, me hangë coftina, lejot me hangë coftina, Allah thot, innekum le mushrikun, me të vërtet ju jeni mushrik, kanë thonë djetartë, këtu ka të msheft, betim, fa wallahi innakum lafshikun, pasha Allah ju jeni mushrik. Veç me një ligj. Tash para më ndo komplet ligjet me ndryshua. Dhe e pruni kushtetu tjetër jashtë ta ligjit të Allahut subhanahu ta'ala. Thot Allahu jalla jalaluhu, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Ajetin tjetër fa ulaika humuz zalimun, ajetin tjetër fa ulaika humul fasikun. Ai që nuk gjykojnë me atë çka zbrit Allahu, ata janë jo besimtar. Ajeti tjetër janë zullumqar, ajeti tjetër janë fasika. Hadhihi al-ayat kulluha fi al-kufr al-akbar. Këto ajete janë të gjitha në kufrin e madh, që nxjerr njeriu prej feje. Kufrin e madh, zullumin e madh, edhe fiskun e madh që nxjerr njeriu prej feje. Thot Sheikh Al-Allama Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hasan bin Sheikh Abdul Latif ka qenë prej stërnipave të Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Thot yuqarraru bi anna al-kufra wal-dhulma wal-fisqa wal-jahiliyyata wal-muwalat wa ghayru dhalika qala idha dhukirat fi al-kitab fa inna ma yuradu biha al-kufru al-akbar al-fisqu al-akbar illa bi qarinatin aw dalilin yasrifuha min al-kufr al-akbar ila al-asghar min al-dhulm al-akbar ila al-dhulm al-asghar min al-fisq al-akbar ila al-fisq al-asghar. Thot në shpjegim këtyre ajeteve, thot stërnipi i Muhammed ibn Abdul Wahhabit rahimahullahu ta'ala. Ajo që vërtetohet në shariat është se kufri, zullumi, fisku, jahilieti, armiqësia dhe të tjerat kur të përmenden në citatet shariatike është për qëllim e madhja. Kur të përmenden është për qëllim kufri i madh, zullumi i madh, fisku i madh, këto të nxjerrin prej feje. Illa bi qarine, pos në qoftë se ekziston ndonjë sinjal i cili na tregon që se ka për qëllim të madh, ka për qëllim të voglin. Apo argument i cili e nxjerr prej të madhit në të vogël, prej kufrit të madh, kufër të vogël, prej zullumit të madh, zullum të vogël, prej fiskut të madh në fisk të vogël. Thot Allahu xhela xhelalu, për ta shpjeguar më tepër. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wal kafiruna humu zalimun. Jo besimtarët janë zullumçar. Dhe thot Allahu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mos i bën shirk Allahut se shirku është zullum i madh. Fasamma shirka wa wasafu bi annahu dhulmun adhim. Allahu në Kur'an e ka cilësu shirkun se është zullum i madh, Tha Allahu xhalla xjalaluhu
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Argument se kur përmendet zullumi, ka përshëndim zullumin e madh që nxjerr prej feje, është ajeti ku Allahu ka thënë ata që kanë besuar dhe besimin e tyre nuk e kanë përzi me padrejtësi. Për ata është siguria dhe ata janë të udhëzuar. Kur e kanë nikë këta jetë sahabët janë trishtu, janë tut. Dhe ka shumë të pejgamberit, se mi ka thënë sallallahu, po kush pejgamberi nuk i ban zullum vetes, na këtë bëjna gjuna, bëjna zullum pa drejtësi. Secili gjuna, zullum pa drejtësi. Që ka thënë Besan? Jo, nuk ka për qëllim kjo. Çka për qëllim? Është për qëllim shirku. Zullumi i madh është për qëllim. Është për qëllim zullumi i madh. To zullumet e vogla jo, çu është ka Karin, jam i thonë që jo, nuk ka për qëllim për juve ky zullum. Ky zullum është zullum i madh. Inne shirke le dhulmun adhim, shirku është gjuna mëkat i madh. Thot Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, ahkamul Qur'ani ghaiyya, ay nihaiyya. Dispozitat e Kur'anit janë përfundimtare, kulminante, fundin atë e kalzoj. E pastaj, nëse vjen ndonjë argument tjetër, më na thonë që këtu nuk ka për qëllim i madh, por është e vogla, largohemi prej saj. Thot Abu Sufjan as-Sulami, për cilë fjalë, thot, Yakulu Sheikhul Allama Ibn Baz rahimahullah, transmeton, thot Ibn Bazi, rahimahullah, në mejmua fetavat e tij, adh-dhulmu idha jaa fi kitabillahi fa huwa adh-dhulmu al-akbar. Zullumi kur të vjen në Kur'an është për qëllim zullumi i madh, që të nxjerr prej feje. Zullumi kur përmendet në Kur'an është për qëllim zullumi i madh që të nxjerr prej feje. Pastaj thot hoxha, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Nuk i mohon ajetet tona pos se jo besimtarët. Dhe thot Allahu, wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Pas ajeti parë, pastaj vjen ajeti tjetër. Në surën Ankebut, ajeti 47, edhe në surën Ankebut, ajeti 49. Në surën 47, thot Allahu, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Nuk i mohon ajetet dikush tjetër pos një jo besimtarit. Pas të ajetin 49 thot, wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Dhe nuk i mohon ajetet tona dikush tjetër pos një zullumçari. Thot hoxha Abu Sufjan as-Sulami, Allahu më shërof. Çka thoni tash? A thëna për këtë zullumçari këtu që jo, është për qëllim zullum i vogël. Është për qëllim zullum i vogël, jo, është zullum i madh. Për qëllim është zullum i madh. Pse? Çka ka dallim mes ajetit të parë dhe ajetit të dytë? Çka ka dallim mes të parë dhe të dytit? Vesh të emërtimi. Aty që ka thonë kafirun, tu ka thonë dhalimun. Të dytë ka për qëllim jo besimtar që nuk janë prej muslimanëve. Thot pashtu, i gjmaja e muslimanve, e djetarët e muslimanve, se ai i cili nuk gjikon me ligjin e Allah s.w.t. është për e besimtarve, këtë i gjmaja transmeton Ishaq ibn Rahawehi, rahimahullahu ta'ala, pashtu e transmeton edhe Ibn Kathiri, rahimahullahu ta'ala, në librin e tij El-Bidaya wal Nihaya, vëllimi i 14. Thot Ibn Kathiri, Allahu e mëshiroft, men taraka ash-shar'a al-muhakkam al-muhkam al-munazzal ala Muhammad ibn Abdullah khatim al-anbiya wal-mursalin, ai i cili e braktis shariatin e sigurt të zbritur te Muhamedi i biri i Abdullahut, vula e pejgamberisë, wa tahakam ila ghayrihi min ash-shara'i al-mansukha, dhe shkon gjikohet tek ligjet tjera të abroguara, kafara, ban kufër, fe kejfi bi men hakeme bil jasik, wa qaddamaha alayhi ala hukmi Allahi wa hukmi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. E si është puna me atë i cili e gjykon Jasikun. Jasik ka qenë si kushtetuta e zamanit tonë, kushtetut e Xhingis Khanit, që ka mbledh ligje prej Islamit, prej krishterëve, prej jehudëve, dhe do ligji ka në e kryin e vetë, dhe pastaj ka bu kushtetut me cilën kanë gjykue gjykatësit në shtetin e tij. Thot, men fa'ale dhalike kafara bi ijma'il muslimin, kush e ban kët ka bo kufër me ijma të muslimanve. Poshtu
Edhe në fjalën e Allahut te hukm al-jahiliyyah yabghun gjykimin e jahiliyyah e dojnë, transmeton ixhma njëjtë Ibn Kathir rahimahullahu taala, këtë ixhma transmeton edhe Ibn Taymija, edhe Ibn Kathiri, edhe Ibn Qayyim, edhe Imam Dhahabiu dhe dietar të shumë prej muslimanëve. Ibn Hazmi pashë transmeton ixhma sa ai i cili gjykon me ndonjë sheriat të abroguar, ai i cili gjykon me Injilin ose me Teuratin dhe jo me Kur'anin, është kafir deri në fe. Pra ai që gjykon me Injil, që ka zbrit Allahu mbi 7 qell, e le Kur'anin dhe gjykon me Injil, është jo besimtar. Ai që gjykon me Teurat, e le Kur'anin, po fol në Injilin dhe Teuratin që ka zbrit Allahu. Jo librat që këta i kanë, Biblën edhe kësejnë, Teuratin dhe Injilin. Me gjyku thot me ata dhe me lën anësh Kur'anin që ka zbrit pejgamberi s.a.s. e cila ka ardhur vull e pejgamberit dhe ka ardhur abroguesi gjitha ligjeve tjera para Kur'anit, kush gjykon me ato dhe le Kur'anin ka bërë kufër dhe ka dalë prej feje, dhe kjo me ixhma të dietarëve të muslimanëve. E katërta prej këtyre negacioneve është kodifikimi i ligjeve. I jo me e marrë një kushtetut që ka vendosur dikush dhe matë me gjykua, po me bërë ligje vetë. Qysh është gjendja e deputetëve në për kuvendet demokratike, laike, ku vendosin ligje dhe kështu i dalin karshia Allahut subhanahu ta'ala. Dhe kjo është prej negacione. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. A mos kanë ata ortak të cilët u kanë bërë ligje atyre për të cilat nuk ka dhënë leje Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot hoxha, wa hadhihi aidan mas'alatun mujma'un 'alayha bayna ahli sunnati wal jama'ati fi at-takfir biha. Man fa'alaha fa huwa kafir kufran naqilan 'an al-millah. Dhe kjo mesela është me pajtim me ixhma të dietarëve të sunetit. Sa ai i cili ban ligje dhe pastaj këto ligje i ban obligative zbatimin e tyre mbi kokat e njerëzve, se ky njeri është kafir me kufër të madh që e nxjerr prej feje. Thot Allahu ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arba min dunillah. Ta ajeti Allahut se ata kanë marrë prisa dhe rabinat e tyre për zota posa Allahut, edhe birin e Medjemes alayhis salam, e nuk kanë urdhëruar për diçka pos me e njësu Allahun në adhurim. Kur e kanë dëgjuar këtë hadith Adi bin Hatim radhiyallahu anhu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se adhuru ata. Si kena pasur se kena adhuru. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "As u kanë bë juve ata halalin haram dhe ju e keni bë haram, apo haramin halal dhe ju e keni bë halal?" Ka thënë po. Ka thënë tilka ibadatuhum, kjo është adhurimi që keni bërë tyre. Po dikush thot alkooli është halal, thotë tamam halal. Dikush thot zinaja është e lejume për 18 vjet ose plus 16. Si ja shku të rash, është pin plus 18, ka ron plus 16, ka më shku plus 12, ka më shku edhe pak. Thot plus 18 është e lejume. Thot ai po tamam mirë atë. Kush e beson këta dhe miraton këta dhe e vërteton këta, kjo është adhurimi që i bën dikujt pas Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu xhela xhelaluhu: "Ala lahu al-khalqu wal-amr." Me të vërtet ati i takon krijimi edhe vendimi. Krijimi edhe vendimi. Kjo është një prej demanteve më të mira që u bëhet murxhive të zamanit tonë. Se me i thonë sot dikujna prej murxhive bashkohor, sa ai i cili kodifikon ligje, ban ligje dhe këta i ban obligim për njerëzit, thonë jo, nuk ka vë kufër derisa ta bëjë halal me zemër. Derisa ta bëjë halal me zemrën e vet. Ama kështu në vepër jo. Atër i themi, Allah ka thonë, Allahut i takon, vetëm ala lehu l-khalq, dhe më thonë, nuk i takon dikuj tjetër krijimi dhe vendimi pos ti, pos Allah, tu ka hasër, se krijimi dhe vendimi i takon vetëm Allah, xhelalu. Me i thonë, sot këtyre që të të lejojnë, mu bo deputet, mu bo minister, mu bo kujti qka, prej veprave që i dalin prej feje. Me i thonë, në qoftë se një minister thotë, unë e krijoj, çfarë hukmi ka? Ua, qafir, okay. Po pse s'po thoni për krijimin, ta vesna e ka me zemër ose ka, a ka bë halal me zemër ajo? Pse për vendimin do të më këshyr, a ka bë me zemër ose po me zemër, kurse për krijimin, jo, për krijimin ja. Me thon dikush, un jam krijues me Allah.
Unë e kam të drejtën me kriju bashkë me Allah, nëse përveç Allah. A ka dhe një njëri logjikshëm që thot, jo, musliman, kjo musliman se do të me këshin njërë këtë kufrë, a ka bo me zemër, a e ka bo halal, a se ka bo halal. A mund dikush me paramenu, dikush me thonë, për dikant që thot, unë jam krijues me Allah, me thonë, ja, la musliman, nuk thot kërkush, edhe iblisi, edhe xehmit ta nuk e thoi. Ala lahu al-khalq, me të vërtet krijimit e kon Allah. Ama Allah të e përmendin sen tjetër. Wal amr, edhe vendimi. E pse e bëjnë dallim mes vendimit dhe krijimit? Të dyat janë cilësi absolute vetëm për Allahun xhallahu xhallahu. Dhe nuk ka të drejtë kërkush me përzi Allahun në këtë çështje. Nuk e ka të drejtë me përzi. A prej devijimeve te krijimi, jo, krijimi ta ka vetëm Allahut, a vendimi, po vendimi me këshira ka me zemër ose ka me zemër. Ku me gjetë dallimin? Cila është dallimi më e botë prej të parës në të dytën, dhe kjo prej demanteve më të mira që u ban atyra. Pra e kata ka ishte me bo liq, me bo të një liq dhe me bo obligative njerës me vepruve. E pejsta është me adhon të drejtën, dikush me adhon të drejtën vetës vetë, që komplet me pru një legislacion tjerë. Jo është një liq, komplet ligjet, komplet kushtetutën, me e baj jo kështu në Allah, jo fjallën e Allah dhe fjallën e pejgamberit sistem, po me baj fjallën e njerëzve edhe kështu më radh në këtë negacion bin deputetët të cilat vendosin ligje po thëgjit Allahut subhanahu ta'ala. Edhe e gjashta është el-imtina'u bil quwwati was silah. Me forcë, me armatim, me pengue zbatimin e shariatit Allahut subhanahu. Kjo është negacion. Thot Hoxha, Allahu më shërof. Lau se mesin në gjykimit jo me lishtë Allahu subhanahu taala, prej murxhie bashkëkohor ka që thojnë që gjykimi është komplet, nuk gjykohet nëse dikush gjykon jo me ligjin e Allahut subhanahu, nuk gjykohet me kufër. Derisa tashina a e ka bëu halal me zemër ajo. Nëse gjykon nuk bën kufër të madh. Derisa tashina ka bëu me zemër. Thot Hoxha. Kjo është fatrecije, subhanallah, prej djetarët e Sunetit, prej burrave. Thot, lau sallem na gjedele, bi enne l'hukme bi gajri ma anzal Allah, kufër duna kufër. Hajde kena me thonë, supozimisht, pe pranojmë që gjykimi jo me ligjin e Allahut është kufër i vogël. Krejt gjykime, që e përmena këto, dëreket, shtrejsat, krejt, janë prej kufrit vogël, nuk ka dallim mes parës, dytës, tretës dhe kështu me radhë. Thot, janë krejt prej të voglës. نقول فنثمي إلا أنه بالامتناع عليه بالقوة والشوكة والمنعة يصير إلى كفر مخرج من الملة. Mirë po. Në qoftë se ajo pengohet, zbatimi i asaj pastaj pengohet me ushtri, me polici, me forcë, me kuvet, me armatim, prej të voglës transferohet në kufër të madh që nxjerr feje. Thot supozimisht po thonë që pe pranojmë fjalën e juve që ajetet që flasin për gjykimin jo me ligjin e Allahut xhela xhelaluhu në Kur'an dhe Sunet janë kufër do në kufër, krejt, s'ka dallime mes shtresave. Ama në qoftë se mos zbatimi i një ligjit apo të ligjeve të shariatit pengohet me forcë, me ushtri, me polici, me armë, me kuvet, kjo prej në vogël bëhet në të madh. Argument i xhuaja sa vetë pejgamberit sistem. Mos me dhënë zekatin. Çfarë mendimi keni? Polemika mes dietarëve. Shumica e dietarëve thonë është gjëra e madhe, nuk nxjerr pi feje. Mos me dhënë zekatin. Një pakicë dietarëve thonë ai që se jep zekatin bën kufër dal pi feje. Më sa ka që nuk dal pi feje. Shumica e kanë mendimin që ai që nuk e jep zekatin, ka pasuri, me dhënë zekat, po nuk e jep zekatin, ky njeriu është gjunaçar. Ai qartë, kjo është gjunaçar. Dhe kjo është në kaptinën e kufër do në kufër, apo që përmendëm kaptinën e parë. Në grupin e gjunaheve, nëse njeriu i vepron, ka bu gjunah Allahu xhela xhelar dhe s'ka dal prej feje. Mirë po, nëse thot nuk është obligim me dhënë zakatin, çka bën ky njeri? Ky njeri dal prej feje. Se e ka ndruar ligjin e Allahut, e ka përgjigjur fjalën e Allahut subhanahu wa taala. A kupton kjo? Tash dikush nuk e jep zakatin, thotë kam obligim me dhënë zakatin, mirë po nuk e jep zakatin.
Dhe kur të shkojë e udhëheci muslimanëve me amor zakatin, ai del dhe lufton për mos me dha. Dikush ka hurma, i ka 1000 palmat hurmës. Hurma janë prej pasurisë që vjen zakat në mes shtetit muslimanëve, shteti islam. Pejgamberi sa më ka çu punëtorët e vet në zakatin. Pasurinë që kitë shtëpi janë, nuk e di dikush aki aski. Ama hurmat me idanin, i shoh me na mes ty. Tu nuk vetë me aki aski. Tu vina e mbledhna sa çish është në Kur'an dhe Sunet. Dikush ka dele, dikush ka lop, dikush ka deve. Vjen përgjegjësi që ka dërguar udhëheci muslimanëve, ti njeh devet, edhe ti merr çka është deve. Ti njeh delet, në 40 dele një dele. Edhe kështu më radh. Nuk do vetë se janë shifën ato me sy. Po kitë shtëpi altan në kitë shtëpi, ki pasuri parë në shtëpi, se di kërkosh. Me po tash ti ki dele, ki deve, ki lop, ki gru, ki të mjellat që i mira zakatin. Vjen udhëheci punëtori prej udhëhecit të muslimanëve, vjen me marr zakatin. Ky njeri që e ka pasurinë për me dhënë zakatin, e mbledh një grup njerëzve, ka bilën e vet, fisën e vet, ka tunin mbledhën këtë komplet, armatosën dhe me forcë e mbrojnë mosdhënien. Çfarë mendimi? Çka gjykon sheriati për këtë kategori të njeriu dhe të njerëzve? Me ixhma të sahabët për janë të janë qafira krejt. E kemi rastin e Abu Bekr radiallahu anhu, të cilët një kanë dhënë zakatin. Po Abu Bekri ka gjyku si murteda pse se kanë dhënë zakatin. Po i ka gjyku si murteda për shkak se ata me forcë kanë mbrojtur mos me dhënë zakatin. Dhe ka thonë, kam i luftu të gjithë ata të cilët edhe një halë që kanë dhënë për asaj mos më hapin, kam i luftuar me ja u marrë. Argument se Ebu Bekri i ka luftu luftë të riddes, jo luftë të zullumçarëve, i ka luftu si murteda, jo si zullumçar, është se kur ata kanë dhënë mu pendue, Ebu Bekri u ka vënë kushte, ka thonë se do mu pendu ka kushte. Çfarë kushte? Një prej kushteve është të besoni se të vdekmit e juve janë zjarë xhehenemit. E të vdekmit tonë janë që kanë po luftë, kanë luftuar. E të vdekurit tonë janë xhennet. Pasurinë që ju keni marrë për neve me këthi prej plaçkës, atë plaçë që ne kemi marrë për juve, s'ja kthejna. A kena qartë? Tash në i thena të gjithve, të cilët thojnë se gjykatësit që gjykojnë jo me kushtetutën islame, gjykojnë me kushtetut e vendet, në për këto vendet tona që na jetona, në Ballkan dhe ku do qoftë më gjërë. Thojnë që lejohet dhe nuk janë jo besimtarë të gjykatës për shkak se kjo vepër është kufër dune kufër. Kufër dune kufër. Tash na themi që kjo vepër që ju po thoni, supozimisht po pranojmë, jo që është ashtu po, pe pranojmë që është që po thoni jo. Ushtria dhe policia e cila me forcë i detyron njerëzit mos zbatime shirave të Allahu subhanahu taala, e ban që kjo vepër me shku prej kufër të vogël, kufër të madh, sipas rregullave tuaja. Se sipas rregullave tona të janë besimtarë dhe pa forcë. Dhe që përndryshojnë ligjin e Allahut subhanahu taala. Edhe në qoftë se nuk është kështu meselja, e kena të edhe më herët, hepërsisën e përsëri, krejt, në këto mesele him gjykatësit, po folim këto vendet bashkëore që kena na që nuk gjykojnë me ligjin e Allahut, gjykatësit, prokuror, avokat, ushtri, polici, shërbime sekrete dhe kështu me radhë. Krejt futën këto mesele, se njëna me të janë të lehta. Dhe na edhe në shpjegime me meselet bashkëore që kena marrë më herët para një viti gati, e kemi cek dhe përsëri e potencojmë. Në qoftë se mendoni se lejohet të veprojnë këto vepra dhe nuk janë prej kufrit, na i thrasim mu mallkuar dhe ta hedhim mallkimin e Allahut mbi gënjeshtarën. Na themi se këto vepra janë të kufrit dhe ata që punojnë në polici, në ushtri, shërbime sekrete, prokuror, avokat, gjykat, deputet, ministra, krejt këto kategoritë njerëzve i kanë bu kufër Allahu xhelel xhelalu dhe kanë dalë prej feje, nuk janë musliman. A në qoftë se dikush i mashtron dhe thotë që janë musliman, na i thrasim të mallkohemi një herë për gjithmonë, ta hedhim mallkimin e Allahut mbi gënjeshtarët. Mi po dijeni që edhe më herët o xhallarët tonë
në kohët e mëhershme edhe në vazhdimshmëri u është kërku prej tyre u mallkua dhe ata nuk mallkohen. Dhe ata nuk dalin u mallkua për shkak se e dinë që janë gënjeshtar. Lutim Allahun që Allah të na jap kuptim të fesë. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.